Mashuranca është rrequr zyrtarisht nga konfiskimi i banesës, për debin e energjisë duke përjashtuar vendosjen e barrës hipotekore familjarve, dhe duke ia lënë këtë barrë klientëve jo familjar për vlerën e 15 milion lekëve të vjetra. Kryetari i Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese Eduard Shalci sqaroi këtë ndryshim pas mbledhjes së komisionit me dy herë të mbyllura. Ne duhet kuptojmë që reforma e jashtëzakonshme që ka marrë përsipër qeveria në sektorin e energjisë ka lidhje dhe me fuqizimin e rolit të endit regulator të energjisë dhe sot pikërisht diskutuam projekt rezolutën, një nga pikat e cilës është edhe në lidhje me mbrojtjen e konsumatorëve, ne mendojmë se kemi bërë më të mirën për shqiptarët, ne mendojmë se kemi bërë më të mirën për konsumatorin shqiptar. Por pavarësisht këtij ndryshimi, opozita që e quan këtë tërheqje taktike elektorale, thotë se nuk do ta votojë ligjin pasi ai njësoj rëndon mbi interesat e konsumatorëve. Ka mundësi që të jenë tërhequr sepse fushata elektorale është shumë afër, por është e pamoralshme që të bëhet kjo tërheqje pas këtij debati sepse vetë qeveria e ka miratuar me ndërgjegje, por me sa duket kryeministri shikon ndonjë risk elektoral ose kërkon që të përmirësoj diçka nga ajo që nuk ka bërë për qytetarët, mbasi u rriti çmimin e energjisë, tani po rrezikon edhe konfiskimin e shtëpisë. Nuk e miratojmë këtë ligj për sa kohë që ky nen do të jetë ndërkohë. Ndryshimi në projekt ligj është në pikën C të nenit për sektorin e energjisë elektrike. Dhe erdi pas debateve që u zhvilluan të njëjtën e kaluar në seancë, dhe ku shumica për shkak të mungesës së kuorumit nuk arriti ta miratojë dot këtë ndryshim. Komisioni gjatë raportimit të erës ka hartuar një rezolutë ku i kërkohet qeverisë që deri në fillim të vitit 2016 të pajisë me matësa të gjithë konsumatorët dhe të mos ketë asnjë pagesë afrofe.